Në sesionin e saj pranveror, Shoqata Amerikane e ish anëtarëve të Kongresit solli edhe njëherë pranë njëri-tjetrit, ish kongresmenë dhe personalitete të tjera, amerikanë dhe të huaj. Për aktivitetet e tyre rezervohet kjo sallë historike, salla e statujave si shnjet, ndër më të bukurat nën kupolën e Kapitolit. Ish kongresmeni Joe Dioguardi shpjegon. You are standing in the original House of Representatives. Këtu jemi në dhomën e dikushme të përfaqësuesve. Përpara se vendi të bëhej shumë më i madh si territor në vitin 1865, pikërisht në këtë sallë mbante seancat Kongresi. Në fakt Abraham Lincoln, i cili më pas do të bëhej president, kishte edhe ai vendin e tij këtu. Benjamin Gilman, ish kryetari i Komisionit të Fuqishëm të Punëve të Jashtme në dhomën e përfaqësuesve, shpreh kënaqësinë për pavarësinë e Kosovës, të cilën ai e ka mbështetur fuqimisht në Kongres. Pas shumë zhgënjimesh dhe pengesash duke filluar qysh nga vitet 80, më në fund arritëm pavarësinë për Kosovën. Kam një ndjenjë krenarie në zemër se kjo ka qenë një punë e rëndësishme. Megjithë faktin se disa vende nuk e kanë pranuar pavarësinë e Kosovës, shumica e botës si dhe asaj miratimin, Kosova meriton pavarësinë. Sfida tani është që ta ndihmojmë Kosovën të arrijë pavarësinë financiare, të krijojmë më shumë vende pune, të bëhet anëtare bashkësisë evropiane dhe pjesë e NATO-s. Shirley Clois është bashkëshorte e ish-kongresmenit Dioguardi dhe eksperte juridike. Kongresmeni Ben Gilman ngriti zërin për pavarësinë e Kosovës në një kohë kur kjo çështje nuk gjente shumë përkrahje, dhe pikërisht kjo e solli ndryshimin. Katrina Lantosh Sweat është bija e kongresmenit pro pavarësisë Tom Lantosh, i cili vdiq pak kohë më parë. Ajo ka ardhur këtu me bashkëshortin, ish kongresmenin dhe arkitektin e njohur Richard Sweat. Ka qenë më rëndësi të madhe që populli i Kosovës të kishte një mik, miqësia të cilit të ishte pa diskutueshme dhe pa lëkundur, dhe ky mik ishte babai im. Sa do dëshiroja që ai të ishte ende gjallë për ta vazhduar betejën dhe për të bindur njerëzit se pse ne nuk duhet të lëkundemi përballë kokfortësisë serbe dhe ruse, kur për pavarësinë e Kosovës ekziston një konsensus i qartë ndërkombëtar i arritur me shumë mundim. Kongresmenët dhe miqtë e tyre i mbyllën takimet me një aktivitet social. Në vend fjalimeve, mbi zotruan dollit, kërcimet dhe muzika. Për Zërin e Amerikës, i lirë ekonomi, Uashington.